Reforma në drejtësi ka kushtuar qindra miliona euro buxhetit të shtetit gjatë këtyre viteve, ndërkohë që kostot do të vijojnë të jenë shumë të larta edhe për të paktën 2 vitet e ardhshme. Skan Televizion ka zbardhur plan veprimin 2023-2025 në zbatim të strategjisë kundër krimit të organizuar dhe krimeve të rënda, ku pritet që qeveria të alokojë një fond prej thuajse 100 milion eurosh për përmbushjen e objektivave. Më specifikisht, kostoja totale e vijimit të reformës në drejtësi pritet të shkojë në 11.8 miliard lek apo 96 miliard euro për periudhën 2023-2025. Prej tyre 1.2 miliard lek apo 10 milion euro do të sigurohen nga donacionet e partnerëve ndërkombëtar, ndërkohë që 10 miliard lek apo rreth 86 milion euro do alokohen nga buxheti i shtetit. Në hapat e para të reformës në vitin 2016 parashikohej që ajo të kushtonte rreth 175 milion deri në vitin 2020. Në vitet e para kostot mbeten relativisht të ulta për shkak të vonesave në plotësinë me staf të organeve të reja të drejtësisë. Por kostot erdhën në rritje veçanërisht duke nisur nga viti 2019. Pagat e reja të gjyqtarëve e prokurorëve janë një prej zërave që e bëjnë kaq të kushtueshme reformën në drejtësi. Kjo pasi pagat e magistratëve prej 3 vitesh janë në nivelin mesatar të 2 deri 3000 euro në muaj. Ndërkohë që kosto më vete janë edhe shpenzimet kapitale për zyra, ambiente, të cilat kanë kushtuar jo pak, por rreth 40 milion euro vetëm 2-3 vitet e fundit.